Mbrëmjet e Tofë është mbajtur manifestimi i skena muzikore serioze shqiptare, që organizohet nga shoqata Allegretto. Ky eveniment u mbajt për herë të gjashtë. Sipas organizatorëve, hapja e edicionit të gjashtë është bërë me orkestrën kanadeze, e dirigjuar nga Bujar Llapaj. Po ashtu ky program ka qenë i larmishëm, ku kanë dominuar veprat e kompozitorëve shqiptar, siç është Çesk Zadeja, Kreshnik Aliçkës dhe Rauf Dhomit. Programi është i larmishëm, ku dominojnë veprat e kompozitorëve të shqiptar, siç është Çesk Zadejas, Kreshnik Aliçkës dhe Rauf Dhomit. Përveç kësaj date, ne kemi edhe data tjera ku kemi koncerte, ku në datën 13 kemi koncert të Albanian National Brass Ensemble, pra grupi tungjit nacional shqiptar. Pasaj kemi data tjera është data 13, kur kemi operën dhe baletin e Shqipëris, në datë 13 prill, po në datë 17 kemi koncert të sopranës sonë më njohur Nita Zenuni, në datë 24 kemi koncert të ansamblit Sonoris, në datë 28 kemi koncert të trio Kosovës, blerim grupit si Ana Badivuku dhe Aristit Prosit, me tëftuar special Shkëzim Paftiarit, në datë 29 kemi koncert të sopranës sonë të më njohur Inva Mula. Në ndërkohë, sekretari shtetëror në Ministrinë e Kulturës Valmir Aziri ka thënë se me këtë organizim janë hedhur poshtë të gjitha dyshimet mbi veprimtarinë e kulturës shqiptare. Unë besoj në artistët tonë, në shqiptarët tona, cilët veshëm e kanë dëshmuar vetën si të sukseshme, ashtu si që është rastë me shqiptarën e Allegretto, e cila në organizonë të manifestim. Unë si përfaqësu si Ministrisë e Kulturës, besoj në aftësinë e organizatorëve të këtij manifestimi në punën e devotshme dhe me sakrificën që bëjnë të këtejnë në të shka me kërë afajtëllatë. Vendimet të cilat i marim bashkë jenë shumë të rëndësishme për shëgjërin tonë dhe këto vendimet duhet të vlerësohen ashtu si duhet. Duhet pasur besim të tilë, këtë vit të gjithë bashkë, e arritëm një sukses historik për ne shqiptarë të Maqedonisë, që të kemi një buxhet si asnjëherë më parë për mbështetjet financiare të aktiviteteve kulturore. Si pas organizatorve, risi për këtë vit është konkursi kompozitorve të rinj, ku do të kenë mundësi të gjithë kryuësit të rinj të konkurojnë me krijimet e tyre, me çka edhe ato më do të kenë hapsirën e tyre promovuese brenda këtij festivali. Manifestimi skene muzikës serioze shqiptarë është i financuar nga Ministria e Kulturës e Republikës së Maqedonisë.